erdhët në studio. Faleminderit për ftesën. Tashmë kemi edhe një revist që është e treta në radhë për Supermarsit 40-40, pra nën moshën 40 vjeçare. Fillimisht dua të di çfarë risisht sjell kjo revistë e tretë me këta business mentoring. Risit janë nga më të ndryshme, si në fushën në të cilët bizneset e renditura janë duke operuar, apo edhe në të qenit heterogen, të paktën atë që ne të konsiderojmë top 10 në më të suksesshme në 40 vjeç në Shqipëri, në Kosovë dhe në Maqedoninë e Veriut. Jemi shumë të lumtur që këtë vit në top 10 kemi edhe goxha biznese që janë nga Maqedonia e Veriut, edhe pse është pak tregu vështirë për të arritur për shkak edhe të jo domosdoshmërisht gjuhës së folur të tonët në Maqedoninë e Veriut. Ky edicionit jonë i tretë u konkludua me revistën, por ka nisur për të revistës si produkt final që ngelit, ka nisur edhe me hapat të tjera, nëse mund të themi, që e para është hapja e thirrjeve dhe nominimeve online, duke qënë se ne çdo korrik të vitit korrent hapim thirrjet për fortin ndër fortin të vitit pasardhës, të cili për supermarketet të nominuar, që le të themi indikatorët sasior kalojnë në shifra plus 1500 nominime online. Kur them këtë shifër i referohem të tre shteteve, jo vetëm në Shqipëri, më pas e cili për tyre kalon edhe në promovime online. Pse promovime online? Se ne na pëlqen shumë të tregojmë histori, le të themi të frymëzojmë të tjerë që ndoshta janë atë dilemën se cili do të jetë rrugëtimi i tij profesional, do të jetë të punuarit për dikë tjetër apo për të nisur të biznesit nga zero, e cila në fund fare konkludohet me revistën e Fortin Under Fortin. Këtë promovim bëhet për 1500 nominimet apo për atë më të përzgjedhurit, pra ata që e kalojnë sitën? Do donim shumë ta bëni për të 1500-ën, por ne kemi disa, le të themi, indikatorë secior që bëjmë selektimet për ata që cilët janë të nominuar. Duke qenë se duam të promovojmë formalizimin, të promovojmë qëndrueshmërinë dhe të promovojmë figurat e pastra të cilët janë pjesë e botës së biznesit, botës së re të biznesit e quajmë ne. Ndaj edhe jo të gjithë arrin të promovohen online, një pjesë e tyre edhe ngelet për të promovuar në një vit tjetër nëse klauzola e formalizimit nuk është plotësuar nga ana e tyre, por janë me qindra prej tyre që promovohen online, që pastaj bëhen edhe pjesa e këtij komuniteti që ne e quajmë supermarketet e post 2000-shit, që mbajnë takime të përmuajshme edhe për t'i ardhur në ndihmë njëri tjetrit me know-how, me kapacitetet që kanë, apo edhe për t'u lidhur me atë që ne e quajmë heliksa trefish, pra lidhja midis universiteteve, biznesit edhe government ose qeverisë. Duket më pak që është edhe një formë studimi për të parë edhe karakteristikat e biznesmenëve të rinj apo nën 40, sikurse ju i keni përzgjedhur të paktën në këtë moshë. Cilat janë karakteristikat e tyre, atyre që janë edhe në këtë revistë, por gjithashtu që kanë dashur të bëhen pjesë edhe nëse nuk janë të përzgjedhur? Në board member ne kemi po e nis nga këtu për të kthyer përgjigje pyetjes suaj. Në board member ne kemi edhe personazhe të cilët vinë nga bota e universiteteve, vinë nga bota e bizneseve, njohin dhe tregun shqiptar para viteve 90 apo edhe në hapat të para në viteve 90 dhe profesor Artan Hoxha ka gjithashtu edhe një shprehje shumë interesante, ka bërë top karakteristikat e supermarketeve të post 2000-shit, ndër të cilat unë do veçoj nga fjalimi i tij në revistë edhe faktin që supermarketet aktual ndryshe nga ato supermarketet që ne i mësuar të hershmërisë kur tregu jon filloi të hapej, e para biznesi në të cilën operoj, në 80% të rasteve vjen nga fushën në të cilën ai është trajnuar ose tek arritur kapacitetet. Pra, nëse dikush ka studiuar për ICT, probabiliteti është plus 70% që ai të hapi një biznes që është në këtë fushë, është fushë të cilën ai e njeh shumë mirë. Ndryshe ka ndodhur në hapat e para të viteve 90 që supermarketi konsiderohej si një individ i cili mjafton që të merrte riskun dhe të kishte disa financa të shëndetshme nga pas në mënyrë të tillë që ta siguronte, le të themi, qëndrueshmërinë për një kohë të gjatë. Kundërta ndodh aktualisht me supermarketin që ne kemi në 40-ën. Pra ata studiojnë tregun, një pjesë e mirë e tyre vendosin të punojnë për dikë tjetër, për të marrë atë know-how ose kapacitetet që ti e ke të vështirë ti marrësh në bankat e shkollës apo në sistemet e edukimit, qofshin këto në rajonat. Për experience. Eksakt, për të fituar eksperiencën, qoftë edhe në mindsetin, pra si të drejtosh një biznes, pastaj vendosin që të hapin edhe biznesin e tyre. Edhe pse ka dhe nga ata që ju është dashur për një kohë relativisht gjatë, nëse e gjatë mund të konsiderohet 5 vite, ju është dashur të bëjnë dy gjëra paralelisht. Pra edhe të punojnë për të siguruar financa të shëndetshme, por dhe nga ana tjetër të hapin një startup ose një biznes on site, deri në momentin që ai të rri atë pjekurin për të arritur
financa akoma më të shëndetshme. Sa të motivuar janë për ta bërë një gjë të tillë dhe cilat janë edhe këshillat që ata japin, patjetër përderisa janë pjesë e kësaj 40 që kanë arritur të kenë sukses, për ata që ndoshta janë hapat e parë duke menduar një gjë të tillë dhe kanë nevojë për një motivim. Më është dashur të bëj shumë podcaste me cilën prej tyre dhe le të themi ka qenë dhe një lesson learned ose mësime të mësuara edhe për mua gjatë kohës. Pjesa më e madhe e tyre highlight nënvizoi me shumë të mëdha faktin që ti duhet ta nisësh herët. Edhe pse kjo është në kontradikt me atë që ti di, atë që ti ke nga ana e financave dhe atë që tregu pret për ty, po sa më herët që ta nisësh është më shumë të kesh kohë. Çfarë do të thotë ta nisësh herët? Nëse ti do të vendosësh të hapësh një biznes që është të paktën në fusha online-it e bën shumë të lehtë që ti të hapësh një biznes. Ndryshe nga të ofrohet ti një produkti që ti duhet të kesh fabrika shumë të mëdha, financa të shëndetshme, një numër të lartë punëtorësh të prodhosh produktin, online është më ndryshe. Dhe kur flas online nuk po flas vetëm për një biznes që ofron digital marketing, po flas për biznese të cilët ofrojnë shërbime ICT, mund të jenë të regjistruar fizikisht në Prishtinë dhe produktin e tyre, shërbimin e tyre bëjnë deliver në Europë, bëjnë në SBA. Për ta është më e lehtë për të futur. Dhe kur them herët, them në të 20-tat, në të 18-tat, në të 19-tat. Por një nga pyetjet që mua më pëlqen më shpesh është çfarë do i thoni vetes tyre po të ktheheshin pas në kohë? Pikërisht. Dhe secili prej tyre nëse do kthehej në 18-tat thotë që do doja ta kisha nisur në të 18-tat. Por është pak e vështirë kjo pjesë, sepse në 18-tat duhet i kesh ide shumë të qarta për të nisur një biznes. Ai kanë vërtet të rinj? Nuk ide ka qarta në atë moshë ose edhe kapitalin e duhur, edhe një ide të mirë, edhe mbështetje? Ma nuk i kanë. Është shumë e vërteta dhe ndaj edhe e përmendaj që është në kontradikt me atë që ti do të bësh dhe të arrish në biznes me atë që realisht që ti mund të arrish në biznes, por cikletet e jetuarit kanë filluar të ndodhin çfarë do lloj gjëje shumë herët. Domethënë tani më ne jemi të induktuar jo vetëm nga sistemi edukimit, por edukimi formal që ti duhet mbarosh një cikël që ti jesh gati për tregun apo ti jesh gati edhe për biznesin. Secili prej tyre ka forma alternative se si mund të marrë një urit për ta nisur më herët. Mund ta nisësh më herët në 14-ta, 15-ta, 18-ta që pastaj të kuptosh në të 25-tat e tua, nëse ajo që ti po bën është vërtet ajo që ti do. Për të kthyer te motivimi, ajo që vëre është që 70% e tyre kanë motivim të brendshëm, pra nuk e varin nga faktorët të jashtëm. Ndaj dhe ne kemi krijuar Entrepreneur Clubin në mënyrë të tillë që atë një 5%, 10% të faktorëve të jashtëm që ne mund ta suportojmë për të shtyrë secilin prej tyre për të qëndruar në treg apo edhe për të inovuar në tregje të reja, e bëj duke i mbledhur të gjithë së bashku në mënyrë të tillë që ata të suportojnë njëri tjetrin, sepse një shtysë. Duhet të ka nevojë njeriu qoftë edhe për diku që ti jap pak nxitje që vazhdo, shko në fazën tjetër të biznesit e tjerë. Duhet ta kupton që ata nuk janë të vetmit që kanë shkelur në atë industri të parë, nuk do jenë as kurse si të fundit që do shkelin atë industri, po thonë nga dikush tjetër që ka kaluar për para te në atë shti që është më e letë që ti ta besosh, se sa thënë nga dikush që ndoshta nuk ka ecur në këpucët e tua, sidomos në fushën e biznesit. Ka të di edhe sa i takon këtyre 40-ve të përzgjedhur, sa janë ata që e kanë nisur vërtet nga zero? Ka një 20-25% që ndoshta nuk e kanë nisur nga zero. Dhe kur them të nisur nga zero, e them të trashëguarit të financave nga familja apo nga kushdo tjetër, që këtu nuk ka asnjë gjë të keqe, por ka hapësirë dhe për të tjerë që të nisin biznes. Unë e them që diku tek 65% e supermarketeve që janë në Fortin under Fortin e kanë nisur nga zero. E bëj këtë paralelizëm edhe me një shkrim të një reviste ndërkombëtare e cila thotë që top rich people janë first generation, janë gjenerata e parë. Pra ka hapësirë tregu edhe për të bërë me financat të shëndetshme, se doja të përdorë fjallën i pasur, edhe nëse dikush e ka nisur për herë të parë në familje, biznesin, apo edhe si përmarjen. Kështu që kjo është dajë gjyre që ne promovojmë për ata që janë në dilemë për fushën e jetës profesionale. Ju përmendët që pa tjetër ka nevoj njëriu të supportohet momentin kur biznesi nuk po ecën ashtu si gjduhet dhe po kalon do shta disa vështërsi. Ju me siguri keni ndeshur shumë prej tyre, keni komunikuar me ta, si kalon biznesin fazën tjetër, pra dhe a e kanë motivimin e duhur për thënë që do e mbaj deri në fund se me siguri të nesërmen, të pas nesërmen, do e akorë suksesin?
është cikël, është e gjitha një cikël dhe industri të ndryshme e kanë ciklin në kohë zgjatje shumë të ndryshme. Të thuash që ti pas 10 vitesh do arrish të shkosh në atë nivelin tjetër, pra që je në nivelin më të pjekurinë e biznesit tënd, nuk e thua dot me siguri se sa është për secilin nga industrit. Pak po e sigurt, pak të vëzhgim individual, po edhe rishikim literature, kushdo që është në fushën e ofrimit të shërbimeve, pra ja domosdoshmërisht ofron një produkt prekshëm, e ka ciklin e të arritur të pjekurisë 3 deri në 5 vite, pra pak më të shkurtër. Ndërkohë që kur ti ofron produkte, cikli i të qenit në trend i blershëm edhe shumë i suksesshëm është plus 10 vite. Edhe kjo varon gjithmonë nga fusha dhe nga industri të ndryshme. Duat të ndalem pak edhe tek historitë pas këtyre personave që janë sipërmarrës të suksesshëm, janë edhe të rinj që mund të kenë arritur deri aty pikërisht për shkak të ca vështirësive që mund të kenë kaluar apo mbështetjes që kanë gjetur rrugës, kanë ndeshur në persona të duhur e tjerë, cilat janë ato histori që ju kanë lënë mbresa, ju kanë bërë përshtypje, mund të jenë mësim edhe për të tjerë. Historita nga më të ndryshmet, ka shumë prej tyre që e përmendin konceptin e dështimit në thonjza, ne e preferojmë ta quajmë leksione të mësuara, dhe kur them dështim nuk do të thotë domosdoshmërisht humbje të financave të tua, apo edhe futja në një treg në momentin e gabuar, në kohën e gabuar, dhe kjo konsiderohet dështim sepse ti duhet të kesh bërë, le të themi, një market research ose analizë tregu për të kuptuar nëse është koha e duhur për të futur. Historitë janë të ndryshme, mund të përmend historitë e sipërmarrësve nga Kosova që e kanë nisur me financa shumë të pakta, 900 euro, u është dashur të mos pagojnë veten e tyre në mënyrë të tillë që të arrin të prodhojnë atë produktin dhe shërbimin, apo i domosdoshmërisht të kenë një zyrë ku të arrin të bëjnë takimet. Do e bëjë paralelizëm me Amazon, se cili për tyre ka nisur në një garaj, po të si përmarzve ta mund të ke nisur në një apartament, apo në një shtëpi, në mënyrë të tjilë që biznesi pas ta etiket financat e shëndechme, momenti që të bëhet gati për të dalë edhe ta mamë në treg. E them për të dalë në treg, se ne gjithmonë jemi me parimin që ty do më zëshmërisht të duhet t'jesh full time në treg për të kuptuar nëse produkti jot preferohet apo jo. Ti mund të krijosh një prototip edhe krijon, le të themi, mini popullata të vogla për të testuar nëse do e blejnë apo s'do e blejnë produktin tën. Por qëndroni larg familjarëve tuaj kur e bëni këtë market researchin se opinioni është shumë relativ pastaj. A është historia ajo që shet dhe në momentin që i ke kaluar disa faza që mund të jesh ndeshur edhe me pengesa të bën më të fortë, qoftë edhe më të bindur për ato që po ofron për klientët e tu? Është shumë e vërtet, historia është shet. Ne e themi shpesh në takimet tona të Entrepreneur Clubit që është duke ikur koha bizneseve në të cilin askush nuk e di se kush fshihet pas këtij biznesi. Nuk dua të përmend emra biznesesh, po edhe përmend Steve Jobsin. Gjithmonë sipërmarrësi që ndron vend të parë të biznesit në mënyrë të tillë që blerësit ta dinë se kush fshehet mbas këtij produkti që ti e duke shitur. Në fakt nuk fshihet, e kanë aty e dinë se kush është. Ti beson dhe individin për te i fakti që beson produktin, sidomos apo shërbimin, sidomos në këto kohë që ti ke shumë alternativa, të njëjtit produkt apo të njëjtin shërbim ti ke plus 10 opsione, plus 50 opsione, kështu që klienti kur bën blerje janë blerje emocionale, blerje impulsive, kështu që mbas emocionit fshihet edhe ajo gjëja që ti di se ky sipërmarrës se ka këtë produkt, kështu që vendos ta blesh. Pastaj theksoj, nuk është kjo ajo që të mban në treg, kjo është që të fut në treg, pastaj duhet të sigurosh cilësinë e produktit dhe shërbimit që ti të qëndrosh në treg e të qëndrosh ndeshëm në treg. Dua të pyes edhe për rrjetet sociale apo marketingun online që po bëhet shumë prej bizneseve e shohin si armë të fortë, patjetër që po funksionon për kohën që jetojmë, por a është kjo që e bën një biznes të suksesshëm, pra që e kalon nga një fazë që mund të mos njihet gjërësisht, ta kaloj aty ku vërtet ketë një boom ekonomik, apo të filloj të krijoj ndoshta edhe një bazë më të gjërë për ta zgjeruar edhe biznesin? Marketingu është domosdoshëm me patjetër, sidomos kur ti je në hapat e tua të para dhe njerëzit duhet ta dinë që ekziston dhe ti si alternativë që në mënyrë të tillë që të vendosin të blejnë apo jo produktin tënd. Por jo domosdoshmërisht marketingu online siguron ty shitje shumë të shëndetshme, edhe pse mund të ndodhi një shutdown i social media dhe ti nuk ekziston më me produktet tuaja. Andaj edhe ti duhet të kesh në pjesën më të madhe të rasteve kushdo që ofron produkte, sigurohet edhe pasja e hotspotëve fizike që ti të arrish të bësh shitjen e produkteve. Po është një element i rëndësishëm që ti të arrish të njihesh në treg edhe të promovohesh në treg. Sidomos me këtë gjeneratë e cila telefoni është krau i tyre i djathtë, kudo që ne na shoqërojnë për të marrë vendimet se ku do shkojmë të konsumojmë apo të marrim vendimet për të pushuar apo edhe për të blerë produkte.
A mund të bëjmë një përmbledhje të mësimeve që kemi nxjerr nga këto histori? Të gjithë si përmarsit, edhe unë bashkë me ata, them niseni sa më herët. Kushdo që është në dilema dhe vetë çfarë të bëjë me jetën profesionale, niseni sa më herët, ndoshta nuk do arrish të jesh i suksesshëm, por secili prej tyre do kalojë nga dështimet vogla. E rëndësishme është mos jenë financiare shumë të mëdha, po sa më herët ti arrish ta nisësh biznesin tënd, aq më shpejt kupton si funksionon klienti, si funksionon tregu, edhe gjërat e tjera që ekzistojnë në treg, por jo domosdoshmërisht të thuhen formalisht me zë të lartë, në mënyrë të tillë që ti arrish të ndjetosh edhe industrisë në cilën ke marrë vendim të futesh. A është ndonjëherë vonë, sepse nëse themi ta nisësh sa më herët, ta nisësh sa më herët, ndoshta rëndësia vetëm tani është cili do qoftë momenti. Patjetër, disa prej tyre nuk do e thosha që nuk ka asnjëherë kohë të gabuar për ta nisur, por të nisurit më herët të siguron ty që të arrish të zgjerosh të portofolin e shërbimeve apo dhe të bizneseve, se i gjithë problemi ose loja nis kur me biznesin e parë, pastaj pas biznesit të parë nis dhe i dyti dhe ne kemi atë konceptin e diversifikimit të portofolit që ti vendos të investosh në industri të ndryshme. Por jo, nuk ka asnjëherë kohë për të nisur vonë. Ka histori të biznesesh ndërkombëtare apo edhe shqiptare, të cilët e ka nisur në të 40-tat, e ka nisur në të 50-tat. Unë po përmend Forbes, që ka bërë një studim dhe thot që ti duhet të kesh, nëse e futur në industrinë e biznesit, në të 38-tat e tua fillon të jesh relativisht shumë i suksesshëm për të qenë aty të themi top rich. Një pyetje të fundit shkurtimisht, se edhe kohën e kemi në limite. Thirrja për edicionin, pikërisht për revistën e katërt, pikërisht për të përzgjedhur këto 40-shën e radhës, është hapur apo jo? Thirrjen e kemi hapur ditën që mbajtëm me vendin final për të publikuar top 40-shën e vitit të kaluar. Kushdo që dëshiron të nominojë një supermarkës të suksesshëm në Shqipëri, Kosovë, Maqedoninë e Veriut, mund të klikojë në websajtin ton online blokonomi.pl, dhe atë supermarkës nga ato 3 shtetet, por paralelisht do doja të japja vetëm 30 sekonda vëmendje edhe asaj që ne jemi duke bërë me diasporën supermarkete në të gjithë botën. Duke qenë se jemi duke krijuar ato komunitet të bizneseve që ose supermarketeve që kemi në rajon, ta krijojmë edhe me diasporën, qoftë dhe me atë idenë që diaspora shqiptare ta kuptojë që këtu ka alternativë tregu për të investuar. Nuk do doja të thoja të investon te remitancat e tyre, se është një proces që merr kohë për të kuptuar nëse është apo nuk është. Kur flas për të investuar Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut, por le të themi duam të kryejmë ato urat e komunikimit me diasporën. Syt nga diaspora më shumë se asnjëherë në të gjitha sferat. Shumë faleminderit që kisha në studio. Kënaqësi e gjitha ime. Ne do të shkëputemi vetëm për pak çaste për të rikthyer sërish në studio me një analizë për zhvillimet e fundit politike.